Selamun alaikum, em jenë Brama. Takojmë edhe sonte me emisionin Fundjavë me Profën, si që do të premte edhe sonte 21 shtator, ora 20 si gjithmonë deri në orën 20.30 ose 4.5 në varësi të disponimit të mysafirëve për lafe muhabet edhe histori nga më të ndryshmet. Deri sonte patëm profile të ndryshme, patëm mysafirë të ndryshme, patëm tema të ndryshme. Sonte kemi pak një ekskluzivitet, sepse po trajtojmë për herë të parë diçka nga jeta private dhe profesionale, por nga perspektiva e një juristi me theks të avokatit Muhammed Huaj, të cilin e falenderoj nga zemër për thënien e plotë të ftesës së Muhammed. Mirëmbrëma dhe mirëseerdha. Mirëmbrëma, përshëndetje për juve dhe gjithë teleshikues e televizionit tuaj. Faleminderit shumë. Radhë të rezolvimit pendimi është i hapur për mysafir profileve të ndryshme. Unë prapë ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj. Me Muhammedin njihemi gjatë gjithë vitit, nga puna jone përbashkët në polici. Të dy të kemi nonat punë, arsyet i kemi tonat, Muhammedi ka vazhduar edhe me pjesën e drejtësisë. Kthehemi tek ajo pjesa e fëmirisë pak të Muhammedit, ai Muhammed i vogël, pastaj rrugtimi i tij deri ky që je sot. Është vështirë të flitet për biografinë, ka shumë detaje, ka shumë imëci. Emocionës të jam nga fshati, nga Lagja Shqipol, mërët i kam thot fshat, tash është Lagja Shqipol e Mitrovicës, aty jam në rritë, ka qenë dhe është një familje e madhe e një pasarë se cilin e kem pasë për bashkë, e që e ka emnin Mujaj, Muja realisht, e ne e kemi mbi emnin prej ti, tani disa prej kushërinve janë nda, disa janë Haliti, disa Ibrahimi, kem kushëri në Mitrovic, kem Shqipol ato në Pej, në Perëndim mos flasëm, 60%, 70% janë Perëndim. Dhe të prekim atë pjesë të ndryshme. Shtetet ndryshme. Shkollimin e kam kry në Shqipol, shkollimin fillor, një vit kam qenë në shkollim klasën e tretë, e kam përfundu në Gjermani, më pas gjimnazin Frank Bardhë në Mitrovic, që është një prej shkollave më të mirave, më të forta, që një Mitrovica ndoshtë edhe me gjërë. Fakultetin juridik, drejtimi i përgjithshëm, dhe në fund master drejtimi financiar. E kishë ju i dhe studentora, apo ke uthtu, apo si ka qenë kjo pjesë? Dy vite kem qëndru në konvikte, e vite tjera kom uthtu. Në epizod në njëri nga e pjesë studentore pak me rifresku edhe vetën për të njëve. Po jetën studentore ne pas lufte, kem pas fatin që jam regjistru, për shambull po i kthejnë a familjes, ka pas vështirësi më regjistru në atë ko. Apo. Me që në fakultetin juridik, diku 4.000 veta kanë konkuru për 500 pozita. Wow. Ka qenë një konkurencë shumë e madhe, edhe më kujtohet në ato vështirësit e punës, angazhime në familje, ishim duke ndërtuar një qati ato në Lagje. Edhe i them babës që kam shku në Prishtinë për provim pranus në Prishtinë. Thotë le, thotë se djalin e një ndërtimtari se pranon kërkush atje në fakultet apo ta. Ndoshta ka pasur qëllimin më nxit se më sjen më mirë. E ndoshta e ka thënë edhe realitetin, po kam prej punës kam shku në test, kam marrë test në Prishtinë. E kom krytesin, edhe mas disa dite, kam dalë shpallet, po ashtu, prej punës, jam nisë prej Shqipolit Mitrovicës, kom marrë në Prishtinë, i kom parë rezultatet, edhe jam këthy prapë në venin e punës, mrena ditës. Edhe, po më pytë baba, po thëtë, a e ke kalu, thash, po kush e pranë në ndjallin e mjeshtit, a, odën. A, për nguzë, ba me parë. Edhe po, unë nuk i tregoj, edhe ka qenë aksham këjtë vonë, kër i kom tregu, thash, po, jëmë pranu edhe për që di, kam qenë dikun numër 41 në atë po. Ja, pas ka përzi pak gëzimin. Kam qenë, edhe pse ka qenë gëzim, po edhe ka qenë obligim, se ka qenë veshtërsi në atë kohë, pas lufte, që me financu një student dhe mi kriju kushte. Për që thamë bështetit e familjes s'ka më ngurë. Pas një dyshet. Pangurimis, dërësht. U gëzun prindur, u gëzun gjithë. Kreve studimet. Edhe i më gjithë e radhëve të policisë Kosovës. Nga kjo vendim, se që shtek? Po, me që shumë me një sistem për që ditë shumë në atë kohë. Cilin e më vonë e kam kundërshtu si përfasu si studentve, se ka qenë vetëm një organizat, unioni studentve të Prishtinës,
si përfasu se kem kundështu sistemin trevjeqar që ka qenë sistemi Bolonjës për shkakun në atë ko kemi qenë të partë me cilët është bëhë eksperimenti. Kosova ka qenë veni parë për gjitha tyre në shkruzve të kartës Bolonjës që ka fillu me reforma. E në realitet, as vetë ata që kanë nënshkru, Bolonjën nuk e kanë zbatu. Edhe për me zbatu, diçka si që është para pop nga Bolonja, është dasht kushte kadrovike, është dasht kushte financiare, kushte teknike, teknologjike, që ka do të thuash, është dasht kesh kushte, përgatitje maksimale cilat ne si kemi plotësu asnjëherë. Kem kry 3 vite edhe nuk ke pas mundësi më u kyç as kënd pata fatin që t'jem pjesë e policisë Kosovës në atë kohë. Ka qenë viti 2006, edhe kam më rukëtu ashtu në policinë e Kosovës gati për 14 vite. 14 vite. Përvoja sa dush, që ka qenë një përvoj shumë interesante për shkakun se edhe këtu e kom pas një përvoj me që ka qenë pjesa me mire jetës cilën e kam vanë në institucion. Mosha me mirë që që mund është me qenë mësë produktivi, energji. Një vit kam qenë patrol, kurse gjitha vite tjera kam qenë krime serioze si jetus. Që është një përvoj e jashtëzakonshme. Po, pa tjetër. Për shkakun se vetëm një vit, dreshëm, po. Vetëm një vit me punu në krime serioze e kuptën se çka do të thotë. Vetëm mërtimi është e, kontributi i një polici edhe kontributi i institucionit policisë për gjithësi në jetën edhe sigurinë e qytetarëve. Parafërsisht ose sakt, sa i kushton një polic buxhetit të Kosovës, shtetit të Kosovës? A ke ide në po? Në atë kohë për përgatitje, nëse nuk kam harru, se është kohë e gjatë, ka qenë viti 2006 kur kam qenë kadet. Ashtu siç flitej me dhëna jo zyrtare, dikur kanë qenë 15.000 euro vetëm për përgatitje. 15.000 euro deri sa del një zyrtar policor. Mos flasëm tani edhe ato trajnime në vazhdimësi pastaj. Vazhdimësi trajnimet, pajisjet e pagat padyshim. Gojë kushtueshme. E kushtueshme. Domthonë dikush që është shumë e haramt për institucionin për shkakun se institucioni po e jep gjithatë mund për me ndërtu zyrtar policor, e shkaku i kushteve, zyrtar policor janë të obligum me lanë institucionë. Me lanë dhe tyre. Edhe ka ndodhë që ka pas për zyrtarve që mbrena një mujit, si ka pas një mujt si zyrtar e ka lanë. Ka që shpejt, është gënjë, dëshpëru, apo... Po, e ka pas që është... Se ka gjithë vete. është punë që... Apo thjesht e ka pas realisht, që një vend punë që policia së është, me gjithë një vend punë. Realisht, kontributin institucion sigurisë do duhet të jetë patriotik. Dhe duhet të jetë kontribut atë dhe dashës, me i kontribut kësa ishë është një. Po edhe institucioni dhe duhet që të kryon kushte, po të qëndron gjitha tyre që janë besnik, të qëndrojnë brapa dhe të ju kryoj kushte për punë dhe kushte tjetjesës. E përmendë edhe dëshërin, për të kthej prapë në kohë. Je konë grubeqar një vjetë, përmendë edhe vetë. Po. Një ngjarë diçka që ka pas përfundu jo mirë, Një bëlbëll që më patë kalzumu dishka që një farë patrioti e koni vogër, që pas të ke përfundu në spital për atë patriotizm. Si është të vërtet të përfundikun? Tash para tri jave kam qenë të vlau, fëmija vlaut kanë qëndru këtu për pushime, edhe i kom qua atje. Momentin që i kom qua në Gjermani, i kanë hynë dhëmë, ata 2-3 orë kanë qajtë. Për shkakun se e dojnë Kosovën dhe nuk dojnë më këthy atje. Nuk dojnë me jetu jashtë. Ashtu jënë... Kanë lindë atje? Apo kanë shku? Këtu kanë lindë e kanë shku më pas. Ma kujtonë shpesh kur i shohë shumë të ri dvegjel që ju thonë prindve të kthejo më Kosovë, kanë ankesa ndaj prindve pëse së kthejo me jetu në Kosovë. Ma kujtonë një kohë kur unë vetë kam qenë si i vogël dhe djeqarë. Me familje kem qenë unë edhe nana inisiator, edhe pse kem pas fitu statusin atër, kem dalë para gjukatës, më kujtohet, kom qenë bashkë me babën dhe me vlaun tjetër dytë, kem qenë gjukatën Anzbat, është gjukat për Bajernën, kem fitu statusin, po për shkakun e asoj pjesës që është problem të integrohesh, edhe pajtohesh, të pajtohesh me vendimin që me la vendindjen, kam qenë unë dhe nana ata inisiator që edhe jem këthy në Kosovë.
Po, para se mu këthy prej atje, e kom pas morë. Patriotizmi më Po, e kom pas vendos, po, një zotim timin, se kur qëkojnë Kosovë, e kem pas një qeshme në hyrje të borët, atër kur e kem pas gjësht, kem pas familjën e madhe, edhe kam premtu se si qëkoj kom e pi shumë ujë. Ujtë Kosovës, edhe, po, pa dyshim, pe dëshnis. Njës pra të dhejmë, pe kresht. Ujtë Kosovës, me angër speca djekës, edhe me angër tërshi. Edhe ndodhë se ma e keqja, që pas gjithë sot dite, unë e komentu se kom dhimbje stomako, kem qenë të mjeku, kem pas kontrola, nuk e kanë ditë qka kam realisht, më ka dhe barë në atë lëshme, deri sa e kuptun se unë e kom problem me zorën qorë, që tojmë appendiks, edhe ka shpërthy si zorë, tri ditë, Ka vazhdu ashtu, ka helmu komplet trupin. Organizm. 7 dit kam dejtë në dhomë emergjente, kam qenë rëzik për jetë. Me zhë dhe dhe dëshëria vazhdoj bastaj? Vazhdoj edhe do të vazhdoj. Edhe pse ne peshojmë zëtit se qytetarët, nuk them që nuk kanë arsye pse largohen prej Kosovës, mirë po ne duhet të mendojmë se si ta ndërtojmë këtë vend. Asë kush nuk vjen këtu në Kosovë që na ndërton vendin tonë. Nëse ne nuk e ndërtojmë edhe nuk krijojmë kushte dinitoze për jetë, atëherë kush do ta ndërtojë Kosovën? Unë e shoh që janë disa segmente të jetës në përgjithësi që aq shumë janë lëndu, e sidomos është lëndu shpesh e ceku digniteti njerëzor. Për shembull fuqia pontore është trajtu në mënyrën më mizore që ekziston. Po aguhet, është sklavri është kjo. Pikrisht. Them, ka shumë pak ndërmarrë të cilët kanë pagu punëtorë mënyrë të dinitetshme. Që punëtori me qenë i kënaqshëm edhe me vazhdu me punën e tij me vullnet. Të paguash dikon 200 euro, 300 euro edhe të punon 20 vite pas lufte, e sot nuk e ka asnjë mjet më të voglin për mbijetesë, kjo tregon se fuqia punëtore është trajtu. Mos nuk po flas për sektorin privat që është mizerje, po flas për edhe për sektorin publik, për shkakun se ata që i njën një institucione, kolegë, këtëmi, administratën përgjësi, po në 25 vite nuk mundesh me kriju një vendbanim, nuk mundesh me kriju një të ardhën stabile për familjen dhe për fëmijët. E këto janë qashtet cilat i kanë obligu qytetarët që të shkojnë jashtë edhe ta gjenë vetën edhe në branda 3-4 viteve kanë bëzë gjithet shumë ta për jetën. Ka plot që kanë shku që për 4 vite, 5 vite, sot ka ble një palyshmëri, ka ble një vetur të mirë, e shumë kushtet tjera ekonomike cilat po të qëndron të Kosovë ishë problemi kriju. Dhe më thonë, jo ndështë nga detëshëria, po të detyruar për një mbijetes, nëse jo për jetes, për një mbijetes, janë detyru me të shru jo pak shqiptarët e tjerë, fatkesish Kosovë. Mos shkojmë ma largë, na i kem po para disa dite punëtor teknik kuvendit Kosovës. Edhe vetë ata më dje. Një institucionin më të lartë. Një institucionin më të lartë, s'ka institucion më të lartë si pas sistemi tonë juridik. Kuvendi Kosovës është një institucionin më i lartë, ligjvënës edhe si institucion i gjitha institucionu, ku bërën edhe sovraniteti publik. Në atë institucion, qytetarët paguhen me 250 euro, e deputeti, vetëm një pjesëmarrje, ku ta diun atje në ato seancat, e merë atë pagë. E mos flasëm atë me ditje, e mos flasëm për pagën e për beneficionet tjera të cilat marë. Kjo është një padrejtësi që është ju bo në përgjithësi fuqisë punëtore. Nëse ne si qytetarë, qoftë të organizumë, qoftë si individualisht, nuk e ngrisëm zonën me ndërtu shtetin dhe me ndërtu institucionet kredibile, atëre keme vazhdu kështu vazhdimisht me lloj-lloj politikani, me lloj-lloj udhëheqësi, edhe pa u prish atyre shefet, pa u prish, si thojmë, popullit të rrezit, kanë me vazhdu me keshpërdor popullin. Po kanë dënë me qeverisë nëse vazhdojnë ata çështën dhe nëse vazhdojmë na me lëshuvenin. Me kënë do të qeverisin ata, me kënë do të udhëheqin ata, kush do të mbetë këtu që... Fatkesisht, dhomat e fundit... Të vetë regjistrimi për popullsinë të shmonë që... Si kemi punë të mirë. Ka 1.5 milion banorë. Unë e flasë për familjen time. Mbrenda 3 viteve, më tepër se gjysmë e familjes kanë dalë jashtë.
për shkakun, 3 viteve. Po, brenda 3 viteve, më tepër se gjysma. Për shkakun se nuk është, nuk i është kriju asnjë mundësi në Kosovë. Në Kosovë, çka është më e keqja, nuk është duke u thirrë për investime. Nuk janë duke u kriju kushte për investime të jashme. Për vendet lira të punës. Ne çdo ditë i kritikojmë shtetet. Jo Gjermania, jo Shtetet Bashkuara të Amerikës, jo Turqia, jo këta s'po investojnë, po investojnë atje, jo këto. E realisht, ne jemi fajtorët. Pse ne nuk krijojmë kushte për investime. Duhet krijohet spari baza ligjore, duhet krijohen institucione që janë efikase. Jo dvije investitore dhe të ka probleme me qytetarë për shkak palyshmërisë. E ne e dim se ka raste prej pas lufte që nuk janë zjedh, ende në përgjukata rastet palyshmërisë. Ajë dënë siguri edhe dënë nëzitje e jo thirje që i pëndezhojmë fatkesisht prej emrave të njohur të politikës që janë pushtet, Kosova është në rrezik lufte, imagjino ti thush... Kushtetar dikush në kohët lufte ti me të investu këtë? Imagjino një investitor që... Si bje kërkush milionat dën, luft? Dënë me investu në Kosovë, që hajde dhe qëllimin e mirë, për i me indihmu Kosovës, nuk investon për shkakun se kapitali është në rrezik. E realisht, kemi edhe investitor, kam përmend edhe në televizion e emisione tjera, ku shteti, ma konkretisht, shteti Turqis, ka dërgu e mail zyrtarë dhe thot, ju lutëm, i siguroni investimet e në tërmarsis turke, private që jenë, për shkakun se janë duke u sulmu dhe janë duke u dëmtu, nëse nuk i siguroni, ne jemi detyruar që të tërhiqemi, për shkakun që mungon siguria. Këto janë serioze, për një ekonomi edhe për një zhvillim edhe tjetës qytetarit. Kalëm të pjesë e juridike, të është si avokat si jurist. Qysh me ofru që të siguri ne në radhë parë për ne, vendas, qytetas të Kosovës, pas të edhe për tjerë që më armë, ne në gjitë dorën për këtë fukare laktonin. Qëka me bona të pjesë e bazës ligjore, të këligje, si një si këse pjesë më shumë? Jetën e qytetarve e regullon institucione. Nëse ne nuk kemi institucione cilat funksionojnë si pas legislacionit që e kemë bashkohor. E kemë një legislacion bashkohor, dhëtë mos me harru këto. Po në letër lotë, për do këtë zbatim. Nuk zbatohet këj legislacion, ne i kemë edhe pasojat të tila. Gjdo ditë. Për shambull, i ke gjykatat e stërngarkume me raste banale. Në vend që gjykatat merën me raste me urgjente dhe ato më të vjetra më serioze, merën me raste banale. Jëse ka pagu shujten, jëse ka pagu që është obligimi institucionit, duhesh si institucion me ditë cëllat janë obligimet e tua. Jo të stërngarkohet puna e gjykata ose prokurive me raste banale. E këtë këto e bojnë mos efikasiteti edhe mos veprimi i institucioneve në përgjësi. Qoftë nivelli qendror, qoftë nivelli lokal. Po vetë kjo po kushton me miliona pas taj buxhetit. Pa dyshim, këta që janë thirë pushtetit aktual për gjakder dhe financiare, këta nuk e logarisin fare këtë qashtje. Se jo vetëm që i kushton miliona shtetit, e buxhetit, Ministrisë Financa, po ju kushton edhe ko gjykatave, ashtu që shtash, dhe isa gjykatat kishin me tregu efikasitetin e vetë në pun tjera, në lan tjera cilat janë prioritare për qëshnin, e nuk ishin marrë me diska që janë ma tepër administrative e nuk ja u humbin kohën. Unë për vetë si mësimdhënës, po kërkoj të drejtën time ligjore përmes avokatit, edhe kurse kam kuptu, qysh një komunë nuk ka pare me më pagu pjesën time pa kamat, pa vënese, pa zhvënese, tash ka pare edhe të veshme ma shumë me këty, që të pjesën nësë kom kuptu kërë. Me që thatë po ishmangemi sa ma shumë politike, sepse emisioni nuk është i tim, po me që thatë po në prejkë, fatkesisht, pjesa politikës. Po, realisht, politika, po politika çdo herë është ajo që e prejkë jetën e qytetarit. Nëse ne kemi politikë bërje, nëse kemi politika ekonomike efikase, nësë kishëm me pas problem asë njëherë. Asë kishëm me botim, bilë. Kishëm me funksionu gjithë shka në vend vetën. Po, realisht, ne nuk kemi politika efikase, nuk kemi zbatim të legislacionin e për cilët ishdash që kushtë marë përgjësi. Nëse
është dëmtu buxheti qëllimisht i komunës, apo buxheti qëllimisht i institucioneve qendrore, e une nuk besoj që kjo bëhet prej nga padituria. Ja, dikush qëndron mbrapa kësaj, po se kush? Unë e kam bindjen se këta janë gjithë të informuar, mirë po e lejojnë qëllimisht që bëhet një dëmtim i tillë, e cilët kanë pasoja më vonë, pasoja po kanë pasoja më vonë interese e lloj-lloj zinxhiri i involvuar. Ti kthema se pjesës jo, ja, dhemë shpo nështë, dhemë shpo dhe pak që shara, oke, okay. Hetimet vazhdojnë. Pse vazhdojnë hetimet, Muhammed? Për këthime se pjesës po, policis. Pse me vazhdojnë hetimet, të mos më zhjit, të mos më kripo, të mos më kripo. Nëse ndodhë një incident, gazetart ose qytetart i drejtohen policis me njerë. Edhe momentin që i drejtohesh me njerë, punë. Po, momentin që i drejtohesh institucionit me njerë, mas incidenti, ose edhe për një ko, pa tjetër se institucionit do të tëtë që hetimet vazhdojnë. A realisht, hetimet e kanë një kufi, edhe une kam një përvoj që sidomos regionin Prishtinës dhe hetimet në Prishtinë kanë efikasitetin e tyre dhe nuk prolongojnë në zbulimin e rase. Ka rase ashtë të ronda, ka rase ashtë interesante cilat na kanë lakmi edhe shtetet më të fuqishme. Në zbulimin, në zbulimin e dhe zbulimin e shpejt edhe efikas. E që shpesh ke marrë edhe lëvdata për shteteve për zyrtarëve tuaj për shkakun se në vendin e tyre ndoshta asgjë është imagjinu që do të zbulohet një rast i tillë. Edhe ka shpejt më. Edhe shpejt. Si që në raportet e pjesëtarëve të policisë së Kosovës dikur me ndërkombëtarët, kemi pasi fat të mirë që kemi pas kombë nga më të ndryshmet, kemi mësu qysh më konë profesionese, kemi mësu qysh më konë dembel për disa djerve. Provo e jote në këtë dritim. Po, kem hasë në zërtar të huj, të lojshem, kem hasë për shteteve ndryshme, une personalisht e kam një mendim se ka qenë një loj eksperimentimi, interesant, për shkakun se ka nërë për gjitha vendeve të botës. Shumë pak shtete kam pasë që nuk kanë marë pjesë në misionin e UNMIK-ut në atë kohë, e UN-it, atë administratën e përkashme që është ndërtu, e në mesin e ty në dhe policia, shumë pak shtete kombe ka pasë që nuk kanë ardhë. Edhe imaginohet, krijohen regula, regulore, legislacione, vetëm për gjithë. Ka që një nepalez atje, një gjerman, një amerikan, një italian, këtë kontinentet dhe mundshme, edhe ke funksionu, është interesant funksionimi, ke funksionu si, si një institucion. Qka kom po për përvojës, ka pas tendenca dominimit ato këto, mirë po raportet ka qenë, nuk kanë qenë edhe ash si zyrtarë, atje menajmentin nuk e di si është sjellë me ta, po si zyrtarë e kom po që ata kanë pas një ndjenjë superioritetit edhe nuk kanë pyta që. Po me kalimin e kohës që kemi po situatën, vetëm se jenë dërzu ma vonë, edhe i kem kriju si loj partner me ta. Si loj barazin. E dikur edhe jenë parvarsu, po realisht nuk ka qenë ndoj punë, se kom pa rase edhe tyre, edhe punë tyre, nuk ka qenë ndoj një rezultati. Që me ma mësim dhe shka shumë për tyre. Që me thonë se ne e mësum për tyre, ose është zbulu kjo, ose është arrit kjo, fatkesisht, është një kritikë edhe për institucionin e policisë, se ka ende normativ turmikut, që së prej kas njerë. Unë e kom hasë në shkollë, me vite është larguar miku, e njëta normative, e njëti mësim, e njëti që ishtë doshtë, ti përshpatën kohës edhe të ndryshohen ato ku bënë mirë, ato ku nuk bënë, për që ata është edhe ndryshimin kohë i legislacionit. Ishte një lecim, edhe pse pjesën juridike e kishit kry para se të futeshin në polici, por tash për pjesën e juridikës si avokat, ishin të leta ose janë të leta rastet për cilë ki kalu si polic, janë ato lecime për rastet që të në merësht të cilësin e avokatit, janë lecim për një përvojnë mësime. Unë mendoj se cilat do pozit që e merë njeri në aspektin e drejtësisë dhe sigurisë, qëllimin e kanë të njëjtë, edhe në aspektin avokatis. Si profesion, është profesion me mision. Çdoherë nisesh në mbrojtjen e lirive dhe drejtave njerëzore.
tenton që të zbardhet e vërteta, tenton që të bashkëpunosh me institucione dhe tenton që këto institucione edhe në përgjithësi shteti të marrë një lishmeri. Shpesh me punën e avokatit ka ndodhë më ndru një sistem i tërë i vlerave dhe i mendimit e i përceptimit për çështje të caktuara. Është një punë që është edhe atraktive, po dhe donë mund e donë seriozitet. A gabojnë policën detyrë edhe a gabojnë edhe avokatët, me ose pa vetë dije, me ose pa qëllim? A ndodhë kjo për shembull? Po, na njerëz jemi, njerëz jemi edhe në momentin që themi jemi njerëz, atë edhe gabimet janë evidente. Jemi edhe të gabush. Ka gabime, mirë po, kisha thonë që ato gabime që duhet ndëshkuar pa dhemshuri. I zhdasht të ndëshkojnë dhe të ndërtojnë institucion me pamje të bukur, me pamje të integritetit, me pamje të profesionalizmit. Jo gabime të vogla që edhe masat do të ishin më të vogla, sigurisht masat disiplinore, mirë po gabime që i kushtojnë shoqënisë, i kushtojnë qytetarit, nuk si rezultati i punës tyre ish dasht të ndëshkohen. Dhe të mos lejohen të krijohet imazhi i keq edhe për qoft policia, qoft institucione tjera, po edhe qoft avokatia. Për publikun me bo me dije, Mohamedi jo vetëm emër, po edhe është zbatues ose praktikues i mirë, ose gërgja i mirë, mësë po përzitë dhe pjesa i islamit. Dhe sa ka ndiku të ti me koni pra pëmbetur me islam, apo me zhvillu se të qysh feje islamit, po thonë, ketë për në lemë rapa, ty të ka bo polisë avokat, të qysh s'po shkojnë të dyja bashkë. Gjitha arriturat jetësore cilat i kam, i falenderohem Zotit, për shkakun se besimtari i sinqert, edhe i mirë, gjithmon e ka një lidhshmeri vertikale, e ka atë lidhshmeri të pashkëputën, e cila nuk thejet asnjëherë. Këto të arriturat ne cilat i kemi bo fal besimit ton, bindjes ton, edhe për kushtimit ton serioz, për me ardhë deri te profesionalizmi, deri te ajo që ka i kontribuan shoqënisë. Të pjesa, po. Ne, si besimtar, po shohëm sot se jemi realisht institucionet tona kanë qenë kogja ato që kanë ataku, mos themi se disa për i tyre kanë qenë edhe islamofobe. I kanë ataku besimtarët dhe i kanë parazgjiku. Duhet me kuptu gjithë qytetarët, se Kosova është shteti të gjithve. Unë sa kam qenë zyrtar policor, po dhe tash si avokat, unë i kam shërby gjithve pa dalim. Më ka ndodhë kam punu për disa muaj rresht në Greqanic, e kam trajtu minoritetin serb në të mënyrën ma të mirën të mundshme. Nuk ka ndodhë asë njëherë, ndoshta edhe kem bolë shime për shkakun se vetëm mos më dëmtu ose mos me ndije ata, mos me ndije ata vetën se dikush po merr veprime qëllimshme, për qëllime caktume etnike. Qytetarët e Kosovës ne i respektojmë dhe i kemë respektu pa dalim. Ashtu që shtash, shteti i Kosovës është i të gjithëve. Debatet që pishohëm sot në për media, e cilat atakojnë mas shumë të besimin islam, e neve muslimanve, janë debate që ju thamë me sinceritetin më të madhe dhe bindjen, si nëse i ndëgjojmë bas 2 vitëv ose 3 vitëv, turp, kom ju ardhe dhe atyune që i kanë nëzitë sot debatësh. Edhe sot janë shpifër, apo tila kanë me qenë gjithmonë? Ato ndoshta kanë me vazhdu, po jo me atë forcen. Mirë po qëto debate që i ndëgjojmë kunder muslimanve, pa kur farë baze, janë debate shterpe dhe petë për sërjes. Kanë mu turpnu ata që janë të i bonë, si debate. Për shkakun se ne kemi qenë këtu, do të qëndrojmë këtu, edhe kemi edhe në kontributin pa asë një dyshim. Ju bëtë këtë, edhe si polic, edhe si jurist tani.
jeni bënë ndo njëherë pishman vetëm që jeni këthi prej gurbetit me atë dëshërit madhe dhe me këtë kontribut për Kosovën edhe me ndoni se tjerët kanë vend për kontribut këtu sajnë edhe kanë mundësi dhe më këthi për atjejt nga jo atë dëshërit e madhe si që patët ju? Ajo thirja që i shdo është bëhat e ne kemë shambuj shumët prej shoshërive tjera, prej popujve tjera. Thirja e fundit për me ndërtu një shoshëri komplete dhe zhvillume do të ishte thirrja që i bëhet gërbeqarve. Mu këthyr në vendin ton, me ndërtu vendin ton. Që është një prej atyni edhe idealizmave ton pa dalim pushteti, pa dalim të atyre që janë pushtetit. I shdo shtjet thirrje edhe akademike, thirrje e gjitha atyre intelektualve që njerëzit cilët kanë kapital, njerëzit, unë e them, hero, patriot i ditëve të sotme, nuk jeqë nëse e kap armen. Arma është diçka e kalume. E fundit. Na peshohëm atje pjesa verjore e shumë tematika të sigurisë. Sigurinë e Kosovës e ka përsi për NATO. Edhe forcat e NATO-së. Asë njëherë, qytetarë këto du të mu bindë. Asë njëherë nuk do të ndodhë luftë kë. Vetëm nëse kemë doj krizë globale e të forcave të mëdhaja, po. Për ndryshe, ne patriot duhet jemi nëse e levizim edhe një bërlog nga rruga. Kjo është patrioti. Nëse i kontribojmë këti vendi me çfarë do të mire. E një prej patriotve, unë e thamë, është edhe ai që është në perëndim, se i çdo është kthehet këtu, ta ndërtoj perspektiven, ta ndërtoj të ardhmen në vendin tonë. Vetës dhe tjerë, fillimisht të familjes. Amo, jo ti trajtojmë bashkëvendasit, të trajtojmë njëni tjetërës i sklav, po ti japëm dignitet. Atë që e ka punu atje në perëndim, edhe që i ka ofru, ta ofrën edhe në Kosovë. Tjetë i njëti. I njëti. Jo atje ka lojlojshme edhe në perëndim, edhe këto mrena veniton, po prapë përsëris, patriot, janë ata sot, që i kontribuojnë vendit në zhvillim, në ndërtim, në mirëqenje dhe në harmoni, jo të krijojnë konflikte e përçarje shqiptarët asë njëherë. Historikisht, nuk kanë pas probleme ndër veti për çështje fetare. Asë që është diskutuar në komiq. Besimit tjetër. Besimeve tjera, sidomos besimit katolik. Miq, që ku rast njëherë, edhe jam kënaqur që i kam. Ata janë vllazën tonë. Kur asnjëherë nuk kam bisedu për fejmë ata. Pse s'ka as se kem patë nevojshme. Ne kemi pas baza që mjaftushme, shëndosha për me trajtu njën i tjetërin pa urrejtje. Fatkesisht që ishtë doshë dhe prokuriat merët me ata që kanë te i kaluat vije në urrejtjes edhe nëzitjes e përqarjes. Prokuriat du të mu marë urgent. Edhe Kosova mos jetë temë e bisedimeve për çështje fetare, po për zhvillim e përparim. Këto janë banale janë, shumë banale janë. Emisionet lodhen të nditën, qytetarin e lodhen me, jo ka thonë Hoxha, jo ka thonë ajo, jo ka... Këto e kam një mendim edhe të çështje të basive fetare, për shkakun se basit fetare duhet të ndërmarin masa edhe ndaj komunitetit, ndaj komuniteteve që janë ekstrem, kush do shofshin ata? Për cilës do anë, se ka, ashtë ka, që kom hasun e si punëtor sigurie, si zyrtar policor, ka ashtë pa dishëm, ashtë pa lezushëm, që ka ndodhë asë në shkrimin s'ka ditë me dhonë, e këndej të kam bojt derse, të kam bojt fjalime, cilat, kënëse, po i nje, si tema e qashtë caktu me fetarë. Komunitetet, basit fetare e kanë obligim përveç angazhimit tyre, ndaj komuniteteve tyre, ndaj besimtarve tyre, që kanë obligim të japin atë që është e fryqme, atë që aja që është që është dhanë me vite në mesë tona, pa urrejtje, e pa nxitjet përçarjes. Do t'ishte obligim përveç asaj pjese që të rregullojnë raportet në brenda institucionit tyre, të mbajnë, të kenë frenim
dhe të mbajnë, ndërtojnë aso mekanizma të përgjithsisë. Kushdo që është në mbrenda institucionit bashkisë fetare, të ja përgjithsinë së bën shkrim. Të veprojmë ndër kornizave. Tek e fundit, jo... po mbrenda rregullave, mbrenda rregulloreve të brendshme, mbrenda akteve të cilat duhet me qenë strikte. Organizojnë aty. Jo dalin e të flasin lloj-lloj. Un për ata duhet edhe është ndëshkimi. Nëse e te i kalon ato për çka je i thirrën, duhesh me marrë edhe ndëshkime. Që besa dhe largimin, pëse mësë më të largu për një institucioni, po, kur jo e të prani, ose je i dëmshëm për shëshrin. E këtu e shë, edhe kontributin e bashkive fetare që do duhet të ishte maksimal, po edhe kontributin e shtetit. Ne e dimi që kur shtetit dhe kush më nalë, shtetit du të me të nalë. Ka atë shumë fjallë, atë shumë ka pretendime, atë shumë ka pa baza, po edhe me bazë për ata që kanë fut tola, e konsiderohet që fusin tola për qëllime caktuara, cekteve caktuara, ishtë do shtetit të ndërhy. Ne i kemi institucionin, është inteligenca, është policia, është prokuroria, me ndalu, me ndalu financimin e dyshimt nëse ka. Ku dhe që ka. Jo vetëm kënej që është trëmbetu ma shumë të për bashkësit fetare muslimane, për bashkësit fetare e për muslimant, po dhe për të tjertë. Pse me leju më fut gjdo kush me kriju këtu përqarje në Kosovë? Kur ne nga lidhja shqiptare për Zerenit. Asë njëherë nuk njifet popli shqiptare të këtë pas... Së kemi pas temër, se lema pa, më shumë, po temër... Së kemi bisët, ashtu është... Me vërtetu, në s'kem bisedu as njëherë për qashe fetare, se s'ni ka interesu as kujt. E kemi pas atë harmonin dhe vlaznilakun maksimum. Dikush për mënodë në plishë. Unë e mendoj se janë disa cilët shtetit duhet merret me ta, e që kanë atë ndjenjen e nacionalizmit ekstrem, edhe atë komunizmit të trasheguar. Pa të me i kuptu. Komunizmit trashegum. Komunizmi edhim, e ka luftu gjitha fetë. E konsideroj që një pjesë atyre që nuk janë shumë tash, janë disa mas tam, dvjetër, disa pleq, që tentojnë të krijojnë rregulla, kënse kjo po na dëmton, ajo po na dëmton, realisht neve e dëmton. Ata janë që jasë në shkenës dinë me vonë. Neve e dëmton Kosovën, edhe neve si qytetarë na dëmton këtë qeverisja dhe mos zhvillimi. Kjo e dëmton Kosovën. Qka është penges për neve, nesër më njoft, midis Gjermania, atje si vend i zhvillume dhe vend që ka mirëqenje. Respektohesh ato ku të regon vlera. Nëse s'ki qka i të regon, qëfar vlera ki? Këtu duhet me kriju vlera, këtu duhet me kriju ky vend, një personalitet, qytetarit që është krenor, patriot. Krenor. Patriot i cili i kontribon vendit vet këtu. Dhe është këtu, pa dyshim këtu, që i kontribon vendit vet me pun, me angazhim, me dituri, dhe është larg përqarjes e larg urrejtjes mes tjerë. Për fond, një përrosit fundit, sepse bisedat e mira nuk përfundojnë kur, ne du në përfundu fatkesisht për pak ko, sepse ka që kemi kohën, një përrosit fundit në cilësin edhe të ishi policë dhe të zyrtarit tash të drejtsis, për të rinë që po krynë shkollim me synim vendet e huja, ku mund të kontribuojnë ata, jashtë apo këtu ma shumë për vendlinjët, pra dhe unë për shtetin? Unë ashtu si që tash edhe maharet, synimi, i gjitha tyre që kryen shkollime, duhet të jetë Kosova. Kosova. As njëherë në vendet tjera. Këtu po rritesh. Pavarësisht sfida. Këtu, pavarësisht sfida. Ne duhet me tentu me kriju vendet. Me tentu me ndërtu ashtu si që kem letër. Se ne e kem letër shumë qartë. Kosova shtet demokratik që respekton liri drejtët e njeriut. Ka tre kapur. Është një prej kushtetuta më bashkohore që i kemë. Ne duhet, edhe çdo njëri, duhet jetë ai kontribusi për vendin e vetë. Që e jep maksimumin dhe që nuk krijon konflikte e probleme me qytetarëve. Unë e shoh shpesh që më pengon shumë
për shambull, gjatë këtyre pas lufte, gjatë këtyre vjetëve, so bëhen 25 vite. E din, so njëri është qujtë hajnë, kështë përdorus. So njëri është qujtë me lëj etiketimesh. Pa u frukën e fatë kjo duhet mund dalu në shoqërinë tonë. Duhet mund dalu rrëtësisht. Nëse i thu dikuj që ti e kesh përdorusi, do duhej merrën përgjegjësi. Nëse nuk ofron fakte, nëse nuk ofron prova, atëherë barrën duhet me marr për deklarime të rrethme. Jo kujt i teket në internet atje, kujt i teket, unë e di një rast në Gjermani. Ministri i mbrëmshëm ka dhënë dorëheqje vetëm për shkakun se ka pas plagjiaturë në temën e tij doktoraturës. Na do të mund të na duhet të dorë qeveria në shtat. Jo ke qeveria, po fatkeqësisht ndoshta edhe shumë prej njerëzve që kanë pozita. Mos ta ngushtojmë. Na duhet me kriju standarde të tilla që mos mund leju mu njollos çdo personalitet. Fatkeqësisht po njolloset, ne e dimi edhe me rastet e fundit për ushtrinë qeverimtare të Kosovës. Është një temë veçantë kjo. Po thon po. Ushtria qeverimtare e Kosovës. Këta mos të arën asë njëni, sidomos ata që kanë lindë pas lufte, ka qenë një prej organizimeve, unë e konsideraj ashtu, prej organizimeve më të mëdha pas lidhe shqiptarët Prizrenit. Ata që e kanë përjetu ushtrinë qlirimtare, ata do të mundi krenarë se ka qenë një prej organizimeve të drejta dhe luft drejtë. Qa ka ndodhë më pas? Pas lufte është qashtë që tjetër. Mirë po mi u gëzu një fakti se i kem disa pjestarë të që kësë atje, duke u gjyku, për çka? Për krime luftëv, kjo është të tërshme. Ne vlera tona, qofshin komtare, qofshin ato vlera komtare, fetare që i kem, ne ishtë dashtë të mbrohen me liqë. Jo qohet gjdo njëni që ka një mlef më të voglin, edhe pa kur farë përgjësie, jo kjo ka qenë vrasës, jo kjo ka qenë hajnë, jo kjo ka keqë për dorë, jo edhe është kriju aqë pasiguri, aqë është kriju edhe ky fakt ka ndiku që qytetarët mos me një vetën vendin e vetë mirë. Ne dim, kur të jasirë dëshmitarë, vëlla kom një, jo s'ka me të një dëshmitarë, pa. Si për me përkujtu, më kujtohet një hetus Amerikan i thret dëshmitarë për një kërë gjatë luftës. Edhe po hynë ata dikon një numër i madhë në dhjetra, kom ndëgju, jo kom një për këti. Me të një, me lërgov. Po ju thot ta move, opëtën, move, që që lërgov, e është preja në anglisht. Po, lërgov, që me të një me nuk ka. Skaktu, e, fatkesi shoshnia, endë nuk është vedisu, po edhe du me mu vedisu ligjërisht. Jo, preken personalitetet, preken vetëm se i teket për qëllime politike. Ne duhet mësohemi, ky njeriu që duhet ndërtohet si patrioti vendit, duhet mësohemi ti dalojmë se cili është interesi jonë komtar, edhe cili është interesi jonë atje parcial ose individual. Interesi partijak, ose interesi atje i vogël, miskin. Ne duhet mësohemi të respektojmë interesin e përgjithshëm. Edhe kur kam qenë student, këtë temë kam pasë shpesh bisedë edhe... Të kjo pjesë problem. Fatkesisht, intelektual tonë, përgjithsi, e kanë dështu këtë proces. Duhet ndërtohet një qytetar që ka për ndjenja për venin e vetë. Logarit e shkon atje kërkon azil. Azil në përëndim, edhe folë zi e tërë për venin e vetë. Po kur dojmë me bona patriotë? Unë i kom taku së fundi një dy polak. Këshin qenë vizitorë prej Mitrovicën, Prishtinë, kom nejtë të palatë rinisme tani, një dy orë. Nuk bënë që ti ta flasësht ma të keqen e mëshme për venin tënë. Në të shme pas pak, bre, ndjenja edhe komtarë dhe ndjenja... Në pak i nati, bre, të kemë në... Ndjenja për vendin, ej, shtetin që me mund me e kanë ndërtu, edin, shumë kush nuk e din, që po e përseris, pas luft e ka lindë. Mirë po ne, qka e kemi përjetu gjatë luftës, edhe ata generatat, me vite, me vite, me vite, me shekuj, dhe i sa e kam ndërtu kështet.
po kthejnë atë gjeneza atje të familja. Për shambull, gjyshi ka qenë, emnin e ka pasë Bardhec, gjyshi ka qenë pjesë e masakrës Tivarit. E din që ka do të tëtë mi të vu 5.000 ri në atë kohë. Hmm. Edhe mi pushkatu gjithë. E ka pasë atë fatë që ka shpetu. E sot jem një lozë madhe e ati gjyshi edhe gjyshës që ka qenë një prej aty në gjysheve që ka ditë shkrim, lezim edhe ka qenë prej ligjeruseve fetare në atë kohë. E kjo mund, kjo sakrific ishtë dasht në u barë brez pas brez. Në gjithë normal. Falemderit shumë. Falemderit edhe juve e respekt për të lishkosë. Po e mbyllim misionin me porosit më të mirë të mundshme, me u shkollu, me qëndru në Kosovë, me kontribu, me i majtë men, me i dinë në përcil bez pras brezi, vlerët e lutrave tonë e shlirimtarës, gjitha korëva me theks të luftës tonë të fundit të ushrisë shlirimtare të Kosovës. Dhe të ne kemi tonë të radhë që qëndrujme ne e natën e mire dhe selamani fungë.